Kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Gent Ibrahimi ka folur sot për ngritjen e spakt, teksa ishte i pranishëm në Komisionin e Ligjeve. Ibrahimi tha se deri më tani janë përzgjedhur kandidat për spak dhe janë në finalen e procesit. Kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Gent Ibrahimi gjatë seancës ligjimore në Komisionin e Ligjeve tha se shumë shpejt do të finalizohen dy procese, ai përzgjedhjes së prokurorëve në spak dhe përzgjedhjes së kandidatëve për kryeprokuror. Kandidatët për të caktuar kërkosisht si drejtues në zyrat e prokurorive duhet kenë interesime pozitive për shkuarën, duhet kenë eksperiencë punë X, duhet dinë nga brenda vetë asaj zyre ku ata caktohen kërkosisht, pra kemi vënë ca kritere objektive të cilat shpresojmë do në shpijen drejt zgjidhjeve të duhura, qofshin to edhe zgjidhjeve provizore. Sfida tjetër ka qenë misja dhe furia në kryimin e kërkojës posashme, jemi afër, jemi në metrat e fundit. Këtë proces, si që thash, është vonuar për shkak të proceduar vetim, të të për nga natyra janë tila që nga të thela dhe të zjatëra. Një sfit tjetër, me të njemi balëpajshuar, ka qënë caktimi numër të magistratëve që do pranohen në shkollën e magistraturës. Dhe se fundi, do përmëndja dhe procedurën për përzgjedhjen e prokurorëve të përgjithshëm si një proces i cili gjithashtu është në fazat finale, nëse procesi i përzgjedhjes kandidatëve për prokurorë të vojnë e posaçme është këzulluar për shkak të ecurisë së punës në nga organet e vetimut, procesi i përzgjedhjes kandidatëve për prokurorë të përgjithshëm është këzulluar për pak ditë shpresoj nga ankimi i njërit prej kandidatëve, kandidatës administrative të atyrit. Ne do jemi shumë shpejt gati për të finalizuar të dy proceset të rëndësishme. Tani, unë do të desha edhe për mua shërë parë,